Partia Socialiste nuk do të humbë as kohë për të kaluar në si të rezultatin e 21 qershorit, duke i hapur udh analizës që nga fillimi i javës ardhshme. Mësohet se nga e hëna asamblet në rrethet të Partisë Socialiste do të bëjnë një bilanc të arritjeve dhe dobësive të partisë më të madhe në pushtet, për t'i paraprirë kështu zgjedhjeve të brendshme dhe betejës së 2017-s. Burime nga kjo forcë politike thanë se nxitimi për të analizuar rezultatin vjen pas urdhrit të vetë kryesocialistit Edi Rama për të përmbyllur procesin brenda 30 korrikut. Të njëjtat burime thanë se fokus të veçantë do të kenë analizat e bashkive Shkodër, Lezhë, Pogradec dhe Përmet, bashkinë të cilat Partia Socialiste dhe e majta në tërësi humbi në zgjedhjet e 21 qershorit. Analiza e asambleve do të jetë edhe baza mbi të cilën do të nisin zgjedhjet brenda partisë në muajin shtator. Vendimi i asamblesë kombëtare një ditë më parë përcakton qartë periudhat elektorale brenda partisë. Zgjedhjet në organizata socialiste do të mbahen nga datat 10 shtator deri në 10 nëntor, ndërsa zgjedhja e delegatëve të Kongresit, sipas parimit një anëtar një vot, do të mbahen në 21 nëntor.